Qeveria daneze po propozon legjislacionin që do ta bënte të palishme djegjen e kopjeve të librit të shenjtë të Kuranit në vendet publike, pjesë e përpjekjes së vendit nordik për të ulur tensionet me vendet myslimane. Danimarka dhe Suedia kanë parë një sër protestash javët e fundit, ku kopjet e librit të shenjtë të Kuranit janë djegur ose dëmtuar ndryshe. Ky veprim ka shkaktuar zemrim në vendet myslimane, të cilët kanë kërkuar nga qeveritë nordike që t'i ndalin djegjet. Ministri Drejtësisë Peter Hummelgaard ka thënë në një konferencë për mediat se qeveria do të propozojë legjislacionin që ndalon trajtimin e papërshtatshëm të objekteve me rëndësi të veçantë për komunitetet fetare, si Kurani, Bibla ose Tora. Shkelja e ligjit do të dënohet me gjoba ose deri në 2 vite burg, theksoi ministri Drejtësisë. Disa parti opozitare kishin protestuar se ndalimi i djegjes së Kuranit do të cënonte lirinë e fjalës. Një numër grupesh të komunitetit, kryesisht xhami dhe grupe të besimit musliman në Kopenhag, organizuan një demonstratë të vogël kundër djegjes së Kuranit. Qeveria do ta paraqesë legjislacionin në parlament më 1 shtator, me shkrim dhe ligjvënësi do ta votojnë kur të fillojë viti parlamentar në vjesht. Protesta të shumta ka pasur edhe nga disa parti opozitare në parlament, nga analisti politik Noah Reddington, tha se legjislacioni ka të ngjarë të miratohet, pasi u propozua nga antarët e qeverisë që kanë shumicën.